qyteti I vjetër I Gjakovës ishte një nga qendrat më të zhvilluara të tregtisë dekada më parë. E ajo që vërteton gjithë këtë është Çarshia e vjetër. Në Çarshinë e Gjakovës ende ka shumë dyqane që janë në vazhdimësi e tregtisë së mëhershme. Çarshia e vjetër e Gjakovës ka një strukturë orientale me dyqane nga druri që nga shekulli I 16. Në Çarshinë e vjetër të Gjakovës gjendet edhe xhamia e Hadumit. Janë të pak të zejtarët që kanë mbetur ende në Çarshinë e Gjakovës, ku ne vizituam disa nga ta. Ne datojmë me themelimin e xhamisë Hadumit. Tu plerësojnë Gjakova ka fillu me Besmila. Arë themelu xhamia Hadumit e 1595-1580 ka rëgjata e të ndërtimet. Me themelimin e xhamisë Hadumit për rrethin në vendosur hamamet, në vendosur kanë fillu dyqanet në të herë, zejet e ndryshme. Edhe kështut është arrit Gjakova. Gjakova në mërën shumë zeje, shumë zanate, shumë dyqanë, kanë fillu dhe në zhvillu gjitha zejet. Tu fillu prej tabakve, tërzive, argjentarve, mëndafshit. Gjakova ka një qarshi shumë, një kohë kur ka lëzhu, ka qenë një qarshi shumë më madhe me gjitha këto zeje. Ka qenë udhëkryq Shkodrës edhe Kosovës përgjithësi. Në Gjakovin zhvillu shumë zeje. Tu fillu prej, të thash, abagjit. Kanë në vesh, e thonë, Kosovë Shkodër me Tirqit. Ka qenë shumë zanate I zhvillun. Kanë qenë Terezit, kanë qenë Tabakgjit, Kutiagjit, e në rrugë Kutiagjive. Ashtu të fillu ka qenë, ka zhvillu qatë shumë të ozeja që të fillu këto prej obeliskut. E dhe I thejnë natë Kisha, atje në fund e në fillim Gjakovës, dyqanët për hapën e gjitha, me Cergagji, Samargji këtu, me gjitha shka kanë ekzistu. Ta shka me të pak, se për para kanë qenë oda zejtarve, kanë qenë, e ta shkjenë vetëm si individ, në I zeje që pak e kamaj si antikë, për ndryshe, shumica zeve gjitha kanë falimentu. I kemi saraqonet këto, shumica I kanë hupat karakterin e vetë. Objektet më të rëndësishme, qarshia madhe, por që kanë ndrua destinimin, ta shenë bëhë gjitha shumica kape. E që ndrua në lokale kape. Rallë kanë me disa ortarë. Kjo është veç zanat në zhdukje sipër, po unë jam të umajt e I tash e kom siguru egzistencen me këtë zanat, e kom majt familjen, e kom shkollu të vit, po tash jam ka majt se, që thojnë edhe për qef, edhe si majmoqëm edhe pijgjej vendin ku më ardhe, ku më vepru. Kur flasim për qarshin e madhe Gjakovës, tash kom metën, më shumë në kompetence, kush ka qenë maj vjetër ka vdek, kuptohet, edhe mjerësit e vjetër ka vdek, zanatët jënë shu, këtu ka qenë mëri zanatësh që kanë vepru, kanë qenë krejt zanatët, apo krejt e snafi Gjakovës ka qenë I përqëndrume në këtë qashri. Si më thejke plaki jam, kanë mujtë me qenë, mëri zanate, shumë zanate, veç për 350 zanate, apo dugujgji që I thot baba jam që I komë në gjejë atëherë. Kemi qenë ofër 30 kutigji. Kjo qashri e njofënë është që thorin që 300-400 vjetë.